E gjithë dita i shkon duke shëtitur për edhe shtëpisë së saj. Është 15 vjeçare, por nuk ndjek shkollën. Asnjëherë nuk ka qenë aty. Kushtet shumë të rënda të jetesës ja pamundësojnë asaj të jetoj njësoj si bashkëmoshatarët e saj. Fytyra e ri e varur si kur donë të tregoj se e ka një hall. Latifja është vajza e vetme Betullau dhe Gjunejtës. Çifti që jeton në fshatin Orlans të komunës Araqinës ka 3 fëmijë dhe nuk i kanë as kushtet elementare për jetesë. Asnjëri nuk është i punësuar, jetojnë vetëm nga ndihma sociale. Une jetoj me një ndihmë sociale për 6400 dinare. Çato i kam të ardhur me krejt. Ato nuk mjaftojnë. Se veç për barnat e mija, 2000 dinare ku ndalin mund. Une kam edhe smundjen e sheqerit. Sheqerin e kam të ndonë shumë. Po e për shdo javë, shdo 10 ditë, mas pak të une pa qeter shkojnë kontrolë. Une kam edhe smundjen e sheqerit. Sheqerin e kam të ndonë shumë. Nëna Gjunejta thotë se më ushqimin që po i sjellin bashkëfshatarët, mezi po kalon muajin. Po me që ato është ka në binë, mund ka pak me sëte. Brenga e vetë me e kësaj familje, mbetet sigurimi i kafshatës dhe gojës. Ai që ka barën për të përkujdesur për familjen, është mensuri gjali 14 vjeç. Pas i kthehet nga shkolla, shkon dhe mbush ujë të tharët nga burimi i fshatit dhe del në rrugë për ta shitur. Mirë po mundi dhe lodhja nuk shpërblen, pasi të ardhurat që nxjerrin nga grumbullimi dhe shitja e tij janë shumë të pakta. Qoj me shit ujë atje, po nuk sheh shumë, ka 10 shishe, 5, shto. 150 dinar, 200, shto. E, se ka e në ati, nuk jam une i vetëm që shes ujë atje, po ka e në tjerë, ka e plot, një 2-3 janë atje. Historia e kësaj familje është pjesë një realiteti të dhimbshëm, ku në një anë janë ata që luajnë me paranë dhe nga ana tjetër familje që shpresojnë vetëm të arrijnë të sigurojnë ushqim. Mbi 150 vende të botës po shënojnë sot 16 tetorin ditën ndërkombëtare të ushqimit. Në Maqedoni çdo i tretë banor është i varfër. Sipas entit shtetror për statistik, grupet më të prekura janë familjet sociale me më shumë se 5 anëtar. Sipas të dhënave të SSS, në Maqedoni janë mbi 70.000 familje që janë raste sociale dhe që presin ndihmat financiare nga shteti.